أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. فلنضرب الله سبحانه وتعالى وصلى الله عليه وسلم فتكون برسري بيتي بجيه بزيو فلوس من الله عز وجل شكرا بتوين كافية ميسيان رفضوا بيتي نفار هم دو بلوت يا مونت دنيا إمام فوت دي وسما شمعان دي تنجمون سكوشن جمون وسكوان دا جاريما فوت جد برنيا نيجي هم نو قدريت أهيو نيجي هم فا أسني بسطور نو قدريت بفول نماز دو هر نماز فورت بتمي هر dhe imami nuk ka të drejtë të cilat po namazin e xhamatit për shkak se ka numër të madh të xhamatit dy herë në mënyrë që mundon me hin xhamin i parë e me fal përsëri. Atëherë në çfarë është e domosdoshme falja më shumë se një herë, duhet të siguroj edhe një imam i dytë për të falë namazin i xhamatit dy herë, jo një imam i falë namazin dy herë. Po është shumë të mbritëm në kamër himnin kombëtar. Ngritja për himnin kombëtar dhe ngritja një minutë heshtë e këtë nuk jenë islame. Këtë nuk jenë feston dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk i ka leju mu që në kongë kur ka hija imrena për vetën e tina, lere më për diçka tjetë. Dhe më thonë, ne nuk mujtë të gjojmë i shelë, por nuk është për feston një gjëti. Që mund të në thënë për persona që në konvertuam nga islami nga kreshtërem dhe kemi në fi? Ata të cilët konvertuam nuk jenë konvertu fare, po ata kanë qenë, nuk kanë pasë parime islamë dhe nuk kanë qenë muslimen fare ata, para prakeshtë. Nështë kanë qenë të familjes muslimonëve, nështë kanë qenë me emra muslimonë, nështë kanë qenë me familje muslimonë, por në zemrët e tyre nuk kanë pasë islamë. Ata s'kanë besu, nuk i kanë rëzua dhe ata zëvëgje, nuk kanë e gjuru gorë, nuk kanë fa namaz gorë, kanë për hierarki, kanë po punë që qenë të islamet, atëherë dhe mandonë ata, vetëm se e kanë legalizuar imonin tyne apo zemrën tyne ka kështu. Këta të jenë njerëz lëramona dhe lëramona nuk i donë Allahu azza wa jalla. Pra nuk ka qenë musliman fare. Gruas në menstruacione a lejo të marrë abdes? Emra cilë është me cikën, nuk i lejohet të i bëjë gjërat e cilët kemi sipë shumë herë. Do të një prej tyne nuk bënë më falë, nuk bënë me agjeruet, në mos i falët krejtë, s'ka në me më pokazet. Agjerimin e hanë, ditët që i ka në Homer i numëron, për të një është Ramazoni, nuk falë për Ramazoni. Nuk bëmë e hinë në gjami, nuk bënë dhe më thonë me lezu, kur anë me marë direkt, për me është le jo me lezuë, dhe me marë abdes, aje është i badet. A bëmë me marë abdes, bërë për nuk numëruat abdes, do atë logaritët dhe më vetëm që i ka lëmë pjesë e abdesit, por nuk quhet abdes. Për të quhet abdes, duhet me qenë e pastër prej ciklit, apo pe lëronie, apo pe gjërëve të cilat ta prishin abdesim. Si për shemë një person i cilë i ka në të rrinët të gazrave, a i mërët në marë abdes për prishin abdesim. E në qovë se këtë person që i ka rrinët gazrë në stëp, që vëzë ajme në vëzë, këti i pranohet edhe pse i dalin gazrat, i pranohet të abdesim dhe mërët më falë edhe atë njërë, me kush që gjithë namaz me marë abdes. Njëm i falë me një abdes dy namaz, kurse femra është nën periudën që nuk bën me bot i badet Allah të cërë gjelë, është e daluar dhe nuk është e pasër. Aja nuk shuhet abdes, po shuhet pastri. Po është islami në kundërshtim me shkencën? As shkenca me islami e as islami me shkencën. Pra ta, njerëzit të cilët mundohën e emër të shkencës, mundohën me pru gjëra, të cilët gjëra e në kundërshtim me fejnë, por ata kanë bërë spekulime të ndryshme në mënyrë që me qitë shkencën kundërshtim me fejnë. As një herë, nuk u zëmë në konë shkenca kundër fejës e as feja kundër shkenca, sepse shkenca dhe feja jenë një, jenë një. Feja është aje përgjithshmëri e njëriu dhe shkenca e zbulon dhe realitet. Asë që tjetër shkenca është vetëm se shpikje dhe bindja e një gjë e cilë është e konë e bindje në islame, besimin dhe fejë dhe ka dollë në pak me ditë. Si për shemë dhe kemi marat il bahreni e të qian, bejnë ma bërzë u laje e të qian, Surë Rahman Allah ka thonë janë dy detra që nuk bashkohen me syne ka një vinë dalëse. Në ka të rrua Allah vijat trashra. Dhe shkenca e ka vërtetu. Dhe shkenca nuk është asgjë vetëm vërtetim i fjarëve të Allah azzë vë gjithë. Për ata dhe shkuat shkencë, për asyje e rejnë, shkuat për asyje se duke i gjetër bazët hynore dhe duke hullumtuar dhe gjetër elementet. Nuk ka element kemik, nuk ka element biologik, nuk ka element që Allahu nuk e ka cek
një mënyrë apo një tjetër mënyrë në Kur'an, por njeriu duhet të studiojë dhe më hulumtuohet çështjet e shkencore, po kurse si mos shikoj mendja se shkenca me kundërshtim me fenë. E nëse po fjallën teorinë e Darwinit, aja është teorinë i njeriu, nuk është shkencore, aja nuk është shkencore, diçka që ka mendje njeriu këtë prana, pra ta mendja e shëndosh dhe trupin e shëndosh, kur një herë nuk bitë kundërshtim me Kur'anin dhe parimit e vetë. Mendja, jo e shëndosh, badi hava, aja mendja që të herë ka me pru gjerat të cilët janë në kundërshtim, si që ka thonë njerëzit, njeri ju ka prejur për i majmë në gjëshme me to, aja nuk është shkenca dhe ka me të tu, shkenca që aja nuk është shkenca. Kush janë në gjyshë me gjyshë dhe njërës apo kërjes atina? Allahu ka në gjyshë me gjyshë një popull të cilët janë të mbujuar një popull. Dhe aje njëtë, a nuk e një nuk e ti, nuk e më dhije me të qërte, por jenë një popull të cilë i ka me dojnë në tokë dhe ka me bë vërshime, apo ka me bë kërdi në tokë në kohën prej shemë të jam edhe. Allahu ka në. Si konsulterot njeri u vjallës në namaz? Njeri u vjallës në namaz konsulterot a i cili nuk e presën të adin e rëvanin. Qysh? Dhe më thonë, nuk qohët në kohë mjenë, pa halë po që mjerë zuhë gjuhët në rëku. Kur vjenë rëku, qohët për rëku e bjenë me një hësejtë. Kur vjenë sejtë, bërë si kurse pulla kur janë kukra, këtë do të gjuhët vjallës apo hajnë i cili i vjallë rëknet e namazit. Dhe këj namaz nuk është i pranuar të Allahu subhanu wa ta'ala, bile bile, të medhebi hanefi është vajgjim të adhin ervan, që rëknet e namazit mi po barabar. Jem një mashkur e një magat, po së nga si paralel, mashkur më njërë unike, në mënyrë që një riu, me që në sama mastabin dhe falin e namazit. Pra, isha kërku më për të gjithë besitabe, të ketë kujdes në falje, të mos në vutën, të mos bëjnë gjeshtet të cilët e prishin namazën dhe mund të hinë prej atyre të cilët që uët vjedhësar të namazën. Kur kam qenë e jazuar, kam përnu një film pastrimi, durova dhe ato me një bërëf për mora të aje që fesën e bërdovë të i posh një pak për mi bërdovë, e kërë aho pa shikon një por patike, me ndoha se i kam qitë posh dhe i mora në shtëpi, mas andaj mas dhjohë një personi kërkoj dhe po të afrikti dhem që i kam marrë për ne, thash që i kam edhe për të njerë, për ta shte muzur në islam, dhe shumë kam frikë, dhe men vetëm atë për më rritë që kam bëhë vëqë, që kam bëhë vëqë të ashti, e për atë para pazitë dhe në punën me në punë, kam më hapë për të. Pa të shumë, se gjithë dhe vepër që bëhë me qëllimin e me në menë, me një atë vepër është përrejtë si pas njëtë. Qëpëse ka qenë një dyjët milion kesë, ta kemë është për ndëshkyje. Në qëpëse nuk e ke posë njëtë, po ke gjithë në mbërdojnë, me Torina, atëherë aje të vëhet dhe humbër, atëherë nuk e ke posë përbim, nuk e posë njëtë për me lënë kesë ta. Por, gjithësësi ty, pasi aje ka kërkuve, dhe te din se aje ka kërkuve dhe ka mujtë i kusht tjetër mja gjumët e me Torina, atëherë ti një apo një mjërë tjetër, që është din mirë më të mirë, mund është mja këthy atina, mi alëm të shpia tina, ose mi avanzu që finë e vend një kom gjetë, në tërpëme me të, pas i prikohë është e mos po të vërdi për i njëzve kështë përdojës. Pra do të jakëthyje dhe jenë në obliguar me qmimin e kuzve me këthy, ose me dhonë sa dova kuz e tina, në emë tina, Allahu, a'lem, e kullu ka u lihe dhe, astat për dohemi, u alëm.